Edise larguar nga unë me mendimin si jam i marë. Po që ti bësh që të dashuruarit janë më të marë se budalejnët. Ajo që i dalon ata në marzi është lufta dhe paqja. Të dashuruarit janë në luftë, por nuk sulmojnë askënd veç vetës. Ndërka që budalejnët sulmojnë edhe kur nuk janë në luftë me askënd. Dhe të mbrohesh nga budalejnët është e pamundur, sepse mënyra e mbrojtjes mbështetet në arsyen. Ndërka që sulmet e tyre janë të parësyeshme. Një lloj, as të dashuruarit nuk mund të mbrohen nga sulmet ndaj vetvetes. Vetëse të dashuruarit e godasin veten me duartet të tjerëve. E di se e kthyer zemërthyer, por njësoj nuk dëshiron të shkosh. Të kërkosh një gjë ku ajo mungon, është njësoj sikur të mos e kërkosh. Çpret nga një botë ku i mashtruari turprohet më shumë se mashtruesi. Çdo mësosh nga një libër, shkruesi i të cilit di më pak se lexuesi. Jo më pak e tmerrshme është kur shkruesi vlen sa një botë, e lexuesi nga oqeani s'mund të marr më shumë ujë se sa një gotë. Edhe librat u ngjajnë pas qyrave të vdekura që marrin pamje nga bota e gjallë. Po u shfaq pran tyre ndonjë gomar, mos pritet të ngjajnë dietar. Po lëri më edhe shkruesit, edhe lexuesit, e hajtë të nisemi pak thyeshmërisht. Të bëhemi pasqyrat vetvete se mjaft e pam botën gabimisht. Hajde ikim, çfarë pret? Kohën e ardhme. Qko të ardhme, ore? Pse kur je në rezik, kohë e ardhme shduket e humbet? Pse atëherë bën zgjedhje të menjëhershme, tjetër kohë nuk pret? A duhet çdo herë të jesh në rezik që veten ta zbulosh? Po vdis para se të vdesësh nëse dëshiron të jetosh. E di se zemrimi ta ka robruar zemrën, se njerëzit mendojnë ndryshe nga ti. Po dëshira që të tjerët të mendojnë me mendjen tënde, do me thënë pa fundësisht robri. A duhet dikush ta shoh botën si pas parafytyrimit tënd që ti të bësh i lumtur? A mund dikush të dëgjoj me veshët tuaj të ndjej me zemrën tënde? Nëse jo, pse me mendjen tënde u dashkat mendoj bota? Po të ishte kjo mendje të tjerëve, a do të ishte e jotja? E di si jam i marrë dhe budala, por ama kjo është e vetëmja mënyrë që më kam betur të dalohem nga të menqurit. Nëse të menquraket si ke gjetur atë që i ke kërkuar, në base do të gjeshte ata që marzisht janë dashuruar. Zemrat e tyre unë gjajnë bimëve të brishta që i kufojnë bi një gurë, që shiut i cili befasisht të zbret nga qieli s'mund t'i shpëtojnë kur, sepse shiu ata i zgjon me një fjalë prej gjumit. Dashuria e parë është edhe e fundit. Nëse je nga ata të dashuruar, që duan të mundin veten, në përmjet gënjeshtrave do të zbulosh të vërtetën. Asgjë nuk zbulot më shpejt në këtë botë të vjetër, se sa fshetësit që njerëzit mundohen të ruajnë tepër. Ka ati shka që nuk shkon? Pse nuk nxiton? Ke bërë gjuna e thua dhe zvjen do të me mua. E di, po s'ka gjë. E djeshmja njëherë quhej sot, po nuk quhet më. Të ikim tani për te 7 qijive që në ndajnë nga e vërteta, se vdekja do vdes, të mbetet veç jeta.